Kom ardhë për dëshirë tem se prishtinali jom, domethonë vi n'vend tem kanjherë me ndejt me përfitu edhe me shiju edhe vendin tim. Reality show është çka lupet çka lyp edhe publiku apo din. Domethonë nëse publiku lyp pak ma dinamizëm, pak ma pak Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Unë jam Getoari. Getoar, prej kah vjen Getoari? Unë vi nga Belgjika. Belgjikës. Po. Getoar, unë kur të pash herën e parë thash nuk je kosovar. Uh, ke një stil tepër shumë të mirë, përgëzoj. Edhe po, Getoari është i martum. I martum jam po. I martum. Getoar, në Kosovë ke ardhë për pushime, ke ardhë për një projekt apo me çka mirret konkretisht Getoari? Për njerëzit që s'e njohin, nëse ka me dikush pa e njoh Getoari. Kom ardhë për uh, dëshirë tem se prishtinali jam, domethonë vi n'vend tem kanjherë me ndejt me përfitu edhe me shiju edhe vendin tim, kurgjo ma tepër. Uh, Getoar, uh, nëse ishe, nëse të kishe mundësia, mu kanë pjesë e një reality show kosovar, a do të ishe pjesë? Pse jo? Pse jo? Do të ishe. Çfarë do të tregon Getoardi më një reality show? Çka do të tregoj, besoj që me ndajt vetvetja dhe me tregu pak respekt, disiplinë dhe dashuri nga i të gjithëve. Dashuri ndaj gjithëve. A kanë me ta ditë uh, sa kohë ka, do, ka me ardhë për me ki me pas kohën e mjaftueshme për me tregu vetveten me një reality show. Sepse në Kosovë, nëse hapet një reality show i madh, uh, që është Big Brother, në Kosovë, Shqipëri, uh, do të thonë do të me pas njeri një, një kohë të mjaftueshme, por do të më dhon pak më shpejt për me tregu gjanat. Ë, për me tregu gjanat, do të thonë, po po më pyet a me me ndryshu veten për me tregu diçka tjetër për me Jo, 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 vetveten tane. Çka është reality show për ty? Që po ta bëj pyetje më konkretisht. Reality show është çka lupet çka lyp edhe publiku apo din. Po. Do thonë se publiku lyp pak ma dinamizëm, pak ma pak ma Getoar, çka ka Belgjika që Kosova nuk e ka? Çka ka Belgjika që Kosova nuk e ka? Ë besoj që Belgjika e ka një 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 dinamizëm të re. Do të thonë një dinamizëm tjetër, se Belgjika e ka një një jetesë pak ma ma të vështirë nga morali, nga nga perspektiva e njerëzve, se njerëzit vetëm punojnë, shkojnë e kryjnë punën e vet edhe kthehen në shtëpi, nuk e shohin njëri tjetrin. Këtu në Kosovë është pak ma hapësirë, pak ma ka pak ma jetesë, që di sene. Ke lind Belgjik apo në Kosovë? Unë e kom lind në Kosovë. Ke lind në Kosovë. Që sa vjet je në Belgjik? Unë jam në Belgjik që 31 vite, do më thonë 5 vjeqar kom rri atje, dhe qështu. Uh, kur të vish në Kosovë në pushime, vjen shpesh? Cilës vend Kosovës je? Unë jam Prishtinës Po, bash. kur të vish në Kosovë në pushime, çka uh, shet bjen në sy për herë të parë kur të vish në Kosovë? Uh, diçka të mirë apo diçka të keqe? Në Kosovë, Kosova më pëlqen se është vendi im dhe e du me zemër dhe vi këtu se edhe me gjetë vetveten se kur kom ik atje 5 vjeçar, kom ik me dëshirë prindve se u bo që u bo puna.